Punimet në bulevardin e ri të Tiranës po ecin me ritme të shpejta. Në muajin qershor do të hapen 400 metrat e parë të tij dhe parkimin në Toksor. Dhe presim që brenda 3 ose 4 muajve të ardhshëm të hapim për publikun parkimin në Toksor, në fillim të bulevardit dhe 400 metrat e parë të bulevardit për të përdorur nga publiku. Ky është parkimi në Toksor me 2 kate, me kapacitet 310 vende dhe për herë të parë do të ketë pikë të karikimit të makinave elektrike. Vende të dedikuara për personat me aftësi kufizuar, kemi instaluar edhe pika për karikimin për makinat elektrike. Drejtori i projekteve strategjike dhe investimeve të huaja në Bashkinë e Tiranës, Genci Kojveli, na tregon se nuk ka mbaruar ende procesi shpronësimeve. Janë dhe 60 objekte për të shpronësuar në pjesën e fundit të bulevardit, pranë lumit të Tiranës. Kemi një grup rreth 60 shtëpi në seksionin ku ndërpritet bulevardi i ri nga Siri Kodra deri tek lumi i Tiranës. Me prioritet në projekt është bimësia dhe gjelbërimi. Janë rreth 1200 pemë që do të mbillen në gjithë bulevardin dhe mbi 7500 shkure dhe lule dekorative. 26.5 milion euro është kostoja e projektit. Një pjesë e kredisë së fondit të Abu Dhabit pritet të maturohet në vitin 2018. Bulevardi i ri përfundon totalisht pas një viti e gjysmë.